Nekështë rikëta e me i sërish në studio, mishtemi dhe dushkojmë te ke veshja e këti sezon që do të vite shmë, pra përse për këtë viti 2022. Si do t'jemi, mbulluar me pupla trendi që do të dominoj vitin 2022. Pas një vitit të vështirë me ullje ngritje dhe shumë episodeve torturuese, pas të cilave nuk po e gjenim dot veten, nuk ka patur kohë më të mirë për të patur një vëmendje më të madhe dhe një moral të lartë në fushën e modës. Normalisht, siç mund ta keni vënë re fustanat me pupla, filluan të shfaqen në pasarelat e markave MNZ të modës që nga viti i kaluar, duke filluar që nga Gucci e më pas edhe te një numër i madh markash që pushtuan Instagramin. Në fakt, puplat në mod nuk janë një gjë e re. Në fund fundit, Maria Antonietti ishte e njohur për vendosjen e puplave në flokët e saj për të treguar ekstravagancën që në vitet 1700. Mikrotendenca e puplave ka nisur të pushtoj trendet e modës edhe këtë vit, por nuk është një detaj re, sepse ka nisur të ngacmoj prej disa vitesh një tendencë e tillë. Puplat fillimisht na kujtojnë të gjithëve magjepsjen e Old Hollywood, duke kujtuar imazhet e yjeve të ekranit bardhezi si Jen Harlow dhe Zsa Zsa Gabor, mbretëresha pa diskutueshme e fustaneve me pupla. Me gjitha thë, në vitin 2022, puplat do t'i shihni gjithandaj, që nga këmishat e bluzat e thjeshta, e deri tek fustanet glamour, kupucët apo çdo lloj aksesori tjetër. I don't like your